Gazetari Poli Hoxha, teksa komentoi aksionin spak policia shtetit në ndjekje të kokave të krimit, soli në vëmendje ngjarjet e vitit 2015 me protagonist Durim Bamin, por edhe politikanë të tjerë si Ilir Meta, Tom Doshi apo Sali Berisha. I ftuar në Report TV, Hoxha tha se Durim Bami është marrë peng nga Tom Doshi dhe ka pranuar se ishte porositur nga Ilir Meta për ta vrarë në këmbim të 500.000 eurove. Mëtej, gazetari foli edhe për ngjarjen kur Berisha kërcënon të Ilir Metën të jepte dorheqjen, duke i thënë se kishte tre varre të hapur pas dajtit. Papritur, Durim Bami futet në mes të gjithë uqërve dhe luanëve. Pse? Sepse nëse është interesante fjalia nga burgu i Emiliano Shullazit, hiqeni qafe se do bëj fest edhe policia, se ishte një personazh që i kishte ngelur në derë policisë. Ti e di që e ke aty, por nuk guxon ta godasësh. Disa herë ka shkuar Enea dhe ka nikur, disa herë janë bërë mësymje, ajo rëzon e blinduar me kamera, ka qëndruar ashtu. Sepse Durim Bami, duke qënë kontraktori të gjithë palëve, u bë dhe sanduiç në fund fare. Një kontraktor profesionist nuk duhet ta tregoj kur porositin. Dhe ky duke vrarë për të gjitha palët, merrte porosi për të vrarë dikë, por nuk e kishte problem të merrte porosi të vriste porositin e mëparshëm. Dhe duke treguar edhe porositin, ngeli sanduiç. Blidhen disa grupe që ta heqin qafe. Misteri si ka mundësi që ka shpëtuar mbetet gjithmonë, sepse disponon të informacion, kishte rol për të gjitha palët, është një super duman, flas për Nuredinin. Durim Bami u bë i njohur dhe pastaj papritur mbyll çështja. Imagjino një personazh që e merr peng Tom Doshi, e interviston dhe pranon që e ka porositur Ilir Meta me 500.000 euro për të vrarë Tom Doshin. Si është ngjarja që arriti deri aty sa deshu vra Sali Berisha? Që i thoshte Sali Berisha Ilir Metës ke tre varre të hapura pas dajtit, dhe ky i thoshte nuk jap dorheqjen se të ka dalë dzeni te kaseta e Dritan Priftit. Në 2015-ën u shua kjo ngjarje. Ky protagonisti, Durim Bami, vazhdoi aktivitetin dhe u fuqizua, tha Poli Hoxha.